Here, ti flas në fjala apo jo re? Here, lyf. Ma më shiko mua, me shiko këte, këte këtu, që më shiko mua ti. Shiko këte, moj. He, fol një llaf atij çunit, jo mua. Le mua ti, unë këtë punë kam, dal nëpër cepa të shikoj juve. Fol një llaf atij, moj. E ça bën? Këtej kokën me këtej, gjëra këtej. Këtej. Anapulla kur thot grek. Nuk flasin për kiamet, sikur ky t'i ketë vrarë nënën dhe kjo babain. Rrin të dy si hunj gardhi. Si hunj gardhi. E lënë shofshin diell kot. Po folin çik, po ly fare dhe ky tjetri, le që na përputhen ka dalë dhe ky. Se mos ata më të mirë, lyfa kam thënë për ta, lyfa. Le dhe tu e tregoj veten lyf. Po foli qyqi natës, foli. Fol të fol të hoxha vrras veshit. Foli asaj çupës, se mbase ka turp me të. Mira fyçk fare në mendja, se ajo kujton, po e foli ti dalë shtatzani me llafe. Ajo briki. Po foli me foli. S'do të lejë shtatzan me frymën e shenjtë, me frymën e gojës. Foli një tjetri, si flasin fare. Më bëj mua tash të vetë atje te bigu t'i kap dy përlesh të flas me një tjetrin. Dakord me dakord, po foli se nuk të ka therur, nuk të ka vrarë, as nënën, as baban. Mi kjo fysh po edhe ky tjetri lyf. Lyf! Mos a nxjerr qime nga qulli fare. Hajde, ciao.